Dhe me qënë se ne kreasimin e bëm 5 janar 91, 5 janar 2024, mund të kenë demokratët, mund të ketë partia demokratike rrithë me limi një lider tjetër, zoti Kasmi? Flasim për cilin, kohë, po flasim për momentin tani. Partia Demokratike ka Saliberishën kryetar, do ta ketë Saliberishën kryetar derisa ti marrë mandatin dhe do të vazhdojë të ketë liderin opozitës, do të jetë lideri i opozitës. Nuk mund të ketë ndryshim në timon. Vetëm sepse ai është në arrest shtëpie. Sepse ai është në arrest shtëpie. Kjo do ti ju shikoni, kjo i ka motivuar më shumë demokratët. Vendja e tij në arrest shtëpie ka motivuar më shumë demokratët. Po ju them unë vetëm po shikoni faqen e Facebook të zotit Berisha, ai ka 10 ose 15 të fishim të ndjekësve në Facebook gjatë tyre ditëve, gjatë tyre 3-4 ditëve. Ju e shikoni se çfarë ka prodhuar. Ka prodhuar energji të jashtëzakonshme rreth të popullit opozitar, opozitarëve që shkojnë për çdo ditë, mblidhen në mënyrë spontane, mblidhen përpara banesës tij. Por ne jemi mësuar që kur flasim për protestë, rezistencë, mosbindje civile, të flasim dhe për masivitet. Nuk e kemi parë më. Këto nuk kanë qenë protesta që janë ndërmuar nga Partia Demokratike. Këto kanë qenë thirrje në rrjetet sociale. Këto kanë qenë thjesht thirrje në rrjetet sociale. Janë bërë thirrje spontane. Njerëzit kanë shkuar aty se e kanë ndjerë që duhet të jenë aty. Dhe ju nëse shikoni aty ka nuk ka një organizim partiak të mirëfillt që t'jenë lajmëruar degët e Partisë Demokratike të vinë kryetarët e degëve me mbështetësit e tyre. Është thjesht një lëvizje qytetare dhe për mendimin tim është një lëvizje jashtëzakonisht shumë interesante dhe shumë e bukur sepse po të shokosh aty janë 90% janë qytetarë të Tiranës që vinë lën ato pin kafet e ditës, vinë i shpostohen aty, pin aty dhe kanë një mision, kanë një qëllim. Ato kanë filluar një rezistencë. Ajo është vetmja rrugëzimi e cila sot ngjall shpresë në këtë shoqëri për sa i përket demokracisë dhe ekzistencës së pluralizmit politik. Meqense sot është dita për të reflektuar siç ju e quajtët, për ta përfunduar zoti Kasmi, është një ditë për të reflektuar edhe për pjesën tjetër të Partisë Demokratike dhe këtu i referohem grupimit Bardhi. Në mendimin tuaj, është janari periudha më e mirë kur siç është përsëritur shpesh nga demokratët kohët e fundit, mund të gjetet një rrugë bashkëpunimi? Unë besoj që rrugët e bashkëpunimit janë gjetur. Bashkëpunimi ka vazhduar në parlament, janë bashkuar grupi parlamentar. Por prej javës tashmë grupi mbi Bardhi nuk është shumë. Zoti Bardhi njihet si kryetari i grupit parlamentar dhe nga pjesa tjetër e Partisë Demokratike. Prandaj unë mendoj që ky bashkëpunim i cili ka nisur në parlament, unë mendoj që është koha që të shtrihet tashmë edhe në terren. Do të thotë për te grupit parlamentar të shtihet në terrenin politik që është në gjithë territorin e vendit. Dakor, sot në rrugicën e shpresës apo të rezistencës, Rilindja Demokratike feston për të parën herë me qytetarët. Dhe proteston në 33 vjetorin e saj. Në 17:30. Zoti Kasmi, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi.